Ndërkohë, Agjencia për Parandalimin e Korrupsionit ka njoftuar se mbi 10.200 zyrtar publik kanë deklaruar pasurinë e tyre brenda afatit ligjor për vitin kalendarik 2025, ndërsa rreth 140 të tjerë nuk e kanë përmbushur këtë obligim. Afati ishte nga 1 marsi deri më datën 31 të atij muaji. APK shton se këto të dhëna janë ende preliminare dhe mund të ndryshojnë pas përfundimit të verifikimit, duke shtuar se nuk parashihet shtyrja afatit për deklarim. Sa i përket masave ndëshkuese, APK theksoi se në përputhje me kompetencat e saj ligjore, tashmë ka filluar ndërmarrjen e veprimeve përkatëse ndaj zyrtarëve, të cilët nuk e kanë përmbushur obligimin në afat, duke përfshirë inicimin e procedurave për shqiptimin e gjobave. Mbesim edhe me të njëjtë aspektet